pyetur, nuk ka asnjë vend të botës që ka këtë lloj çekapi që kemi ne. Por ta pyesim pak më, Edi Ramon. Ku e gjeti more këtë model të çekapit? Ku e gjeti? Ose ku ka në cilin vend të botës jepe 9 milion euro pa kryer asnjë shërbim? Dhe s'po llogarisë të vëshën, sa e tha edhe kolegu Spao. Që bashkë me të vëshën shkojnë në 15 milion, 16 milion para xhepi të Vilmës. Dhe mos futemi pastaj mashtrimet me laboratorët, mashtrimet me flotën e automjeteve. Mos futemi pastaj Vilma Nushi nuk ka lënë, është më keq. A e dini ju 5 dën që u kthye 12 dot e Erjon Velis? Ore Vilma e kap. Nuk di se sa ka, një 10 vë ka krijuar një 10 a 15 10 a 15 kompani të saja, të burrit vetë, të djalit, të një djalit, të dy djemve, të motrës, o të nipit, dhe nuk lë qindarë këti bjerë në tokë, që t'ja japim o dhe ca njerëzve tjerë, t'ja japit ca lekë, po jo, mu jo, gjithë kompanive të veta, ka nën kontraktuar 95%, 95%, 90%, i ka nën kontraktuar të vetja vetë, ka për dhe vetë faturime, miliona lekë vetë faturime, a e kuptoni se qa bëhet apo jo? Por këto, për këto duha ta pyes unë Edi Ramon, oret vitë në më thoi mua si mundet të lejohet, që Vilma Nushi, duke përdorur makinat e duhanit, alkoolit, të kancelarirave, shkon shpëndan ose merë analizat më, duke pritur me orë, analizat e urinës, ju e dini, 2 ore ka maksimumi, ja kemi zonjat mjeke, këtu jeni dhe juve një pjesë mjekë, po pse më durojnë ka gjatë? Ato i marrin një herë në javë në disa vendet largëta. Po mi mo Edi Rama vit më japi mua 2 përgjigje këtu, se kam 1000 pyetje, po bëj vetëm 10 nga ato 1000. Po ngelen edhe 990 pyetje tjera. Pse ai ja jep, ja ka dhën lejen. Ai vuri gjithë shtetin në funksion të Vilmës. Ai ndryshoi kontratën e mjekëve që vuri detyrimin për të performuar për targetin e analizave, a i lejoj që dhjen gjobat, dhe jo vetëm ajo, detyroj gratë e dhunuara, me ndoni pak, nuk i jepnin, ato 30.000 lekshin, ato 20.000 lekshin, atyre grave të dhunuara, pa bërë që kapin, e kuptoni qa krimi është ky, apo nuk jep të ndimën në familje, pa u bo që kapi, mos them pasaj që kemi raste konkrete, 10 raste, zheni ka 10 raste, 100 raste, që duhet shkosh aty edhe për patentën, më një shërbim, nuk ta bërë njëri analizën e syrit, apo të veshve, apo nuk e di se qa duhet, pa bërë që kapin. Oj, nuk i japin pacientve kronik, nuk i japin mjekimet, pa u bo që kapi. Ore, i kësë muru ti, thot. Dhe jo vetëm ajo, e, i kanë dhënë akses Vilma Nushit, akses direkt. Tek database, a i dini që skandali kanë ndodhur, koleg të mi të opozitës, kanë ndodhur një skandal shumë i madhë. I kanë dhënë akses Vilma Nushit, te database, i gjëndje civile dhe i ministrisë së punës. E kuptoni se qarë është bërë një privati, neve sa i kanë dhënë database, një privat kishte akses direkt. Akses direkt në ministri. E kuptoni që kanë bërë më, ja kanë dhënë gjithë shtetin ja vunë në dispozicion Vilmës. Të gjithë në këmpë Vilmës, mësusi nuk shkon të dot në punë pa bërë çekapin, infermieri nuk shkon të dot në punë pa bërë çekapin, administrata, bashkë me familjarët, kemi provat që teritorët urdhëronin në punësit civil, bashkë me familjarët të shkonin të bënin çekapin, pa të shkonin në punë të merë një rogën në punësit civil. E i gjithë shtetin në këmbë dhe prap Vilma, sot e kësaj dite merë para për shërbimet pa kryera, se askush nuk beson të çekapi. E kanë bushur me njerës që kanë vdekur, që rezultojnë që kanë bërë çekapin,
apo rezultojnë me ato që janë imigrant që nuk ndodhen në Shqipëri fare, apo që e bëjnë disa herë në vit, dhe ajo që është më skandalozja, dhe këtu unë shpresoj shumë që të gjej mirë kuptimin e kolegëve të mi mjek këtu, a e dini ju që mjekët, janë disa mjek jo gjithë të qendrave shëndetësore, marrin një flakon gjaku, një flakon, dhe ndaj në 3-4 analizat të tjera për të plotësuar numrin e analizave. Të mjapi pak mu shpjegime, Edi Rama.